Prezenca e një lënde toksike në akullorët e prodhuara nga kompani të mëdha si Snickers, Smarties, M&M's, Lion, apo Nestle ka bërë që autoritetet e kontrollit ushqimor në Francë, Belgjikë, Serbi e Kipro ti ndalojnë këto produkte të cilat tregtohen edhe në vendin tonë. Nga analizat rezulton se disa seri të produkteve të akullores Bounty, Snickers, Mars dhe Twix janë të kontaminuar me një lëndë kancerogjene, oksid i etilenit, dhe janë ndaluar të tregtohen. Oksidi i etilenit sipas ekspertëve ka aftësinë të dëmtojë ADN-n dhe të shkaktojë kancer. Të kontaktuar nga News 24, specialista autoritetit kombëtar të ushqimit bën të ditur se ky institucion është sinjalizuar nga institucione ndërkombëtare nëpërmjet sistemit RAS për këtë problem. Sipas akuzës bëhet fjalë për akullorët Bounty, Snickers, Mars dhe Twix, por jo për të gjithë sasinë, vetëm për 4 lote. AKU bën të ditur se u ka kërkuar distributorëve që të marrin masa urgjente për të rreqin e akulloreve nga tregu. Subjekteve importuese u shlën detyrë të njoftojnë pikat ku kanë shpërndar këto akullore, që të bëjnë kthimin dhe më pas të procedohet me zgjesimin e produktit. Të vetmit që nuk janë informuar për këtë rrezik janë konsumatorët, të cilët nuk kanë asnjë dieni për përbërjen e akulloreve, të cilat gjatë sezonit të verës shiten gjerësisht në rrjetet e marketeve, dyqanet e lagjeve, ndërsa e gjithë zona e bregdetit është e tej mbushur.